Në kuadër të javës së 11 të sezonit vjeshtor në Ligën e parë të futbollit vendor, sot u zhvilluan dy duele në Gostivar dhe në Gyorgje Petrov. Të dyja ndeshjet përfunduan me barazim. Në stadiumin e qytetit në Gostivar, ku u përballën Arsimi Vendas dhe Rabotnički, pas 90 minutave lojë, ndeshja përfundoi me rezultatin e barabartë 2-2. Edhe pse mysafirët në pjesën e parë ishin në epërsi 0-2 me golat që u shënuan nga Demir Imeri në minutën e 41 dhe autogoli nga Dërleviçi në minutën e 42, ndërsa vendasit arritën të barazojnë me golat e shënuar nga Bashkim Velia në minutën e 69 dhe Alban Taipi në minutën e 84. Pas këtij barazimi, Arsimi mbetet në pozitën e 8 me 12 pikë, ndërsa Rabotnički me 7 pikë ngjitet në pozitën e 10. Në ndeshjen tjetër që u zhvillua sot në stadiumin e Gyorgjes, ndeshja Makedonia Gyorgje Petrov dhe Bashkimi përfundoi me barazimin 1-1. Mysafirët të parët, ndërsa vendasit barazuan dhe kaluan në epërsi me golin e Emanuel Avornjo në minutën e 49, ndërsa barazoi Stankovski në minutën e 77. Me pikën e sotme, Bashkimi me 19 pikë mban pozitën e 5. Nesër, me fillim në orën 13:30, zhvillohen edhe dy ndeshje të Xhiros së 11, Pelisteri Tikveshi dhe Shkupi Struga Trimlum, ndërsa kjo xhiro mbyllet me dy ndeshjet që zhvillohen të premten mes AP Brera dhe Shkëndija dhe Vardari me Sileksin.